Me emrit më e Zot, gjitha teoritë që njihen sot nga shkenca, përsa i përket faktit se nga erdhi uji, vërtetojnë ato që thuhet në këto vargje kuranore. Si teoria që i më e Zot e solli ujin, pavarësisht se ndonjë mund të mos thotë që i më e Zot, gjithsesi është i më e Zot ai që ka sjellur, e solli me meteorite që bombarduan tokën, për mija vite me radhë, dikush tjetër hudh teorinë që një protoplanet i quajtur Theia goditi tokën dhe ishte i mbushur, po themi, me ujë, duke lënë edhe ujin. Dikush tjetër thot dua t'i fus referencat te komentet për sa i përket kësaj të fundit, ku një grup ka studiuar disa gur në një ishull të caktuar, në një ishull Baffin të Kanadas, dhe kanë parë që gurët kanë përmbajtje ujë dhe mendojnë që uji ishte që përpara, që në fillimet e krijimit tokës. Gjithsesi, i Majë Zotë thotë Kur'an që gjithçka e krijuar nga uji, kështu që do kishin pak përmbajtje ujë edhe ata, pavarësisht se për bindjen e me personalin uji ka ardhur më vonë, siç e thonë edhe teoritë e tjera. Gjithsesi, të gjitha këto kanë një tregues të përbashkët, një kryefjalë të përbashkët, që uji erdhi nga qielli. Në një mënyrë, apo në një mënyrë tjetër. Dhe sigurisht, duhet kishte një mas të caktuar, sepse i Majë Zotë asgjë nuk e bën pa një mas të caktuar. Po mërësisht se neve nga duket për te imaginatës se si i Majë Zotë të logaris qofte dhe një pik uj në gjithë të ruzull toksor. A i e bën. Si shpo marrë në shembën e këtyre shkënjave, që edhe ki libri. Është një libër jo shumë i madh, por gjithsesi është një libër i bollshëm, dhe kush e di sa më mira shkronja ka, por ama asnjë shkronjë nuk është kot këtu dhe është llogaritur që të jetë kështu siç është, me gjithë këto pikat, presit, vizat, titujt e gjithçka tjetër. Edhe i Majë Zot, imagjinoj Majë Zot. Kur na ka mundsuar ne, kur më ka mundsuar mua, që të shkruaj, të logaris të shkronjat, presit, pikat, e më thetë thash, apo makinerin ku është futur të printohet ki libër, imaginoj i vetë se shfarë bënë. A i logarit edhe një pik uj. Dukët që është Zotë, sepse ne gjithë ka çdo dituri e kemi vetëm nga a i.